Mirë se vini në kanalin e YouTube-it Bleta TV. Elton Deda është një nga kantautorët më të mirë në vend. Ai ka filluar karrierën e tij artistike në vitet 90 dhe ende sot vijon të jetë aktiv në tregun muzikor. E në mund të themi që karriera e këngëtarit ka qenë suksesshme, nuk mund të themi të njëjtën gjë për jetën e tij private. Eltoni u dashurua me Jolën, vajzën e Pavlina Manit. Çifti Pavlina dhe Piromani, Jolën e kishin vajzë të vetme. Pas disa vitesh lidhje, çifti i erdhi në jetë një djalë dhe disa kohë më pas, Jola me prindrit e saj shkojnë në Amerikë. Nuk kalojnë vetëm disa muaj dhe Eltoni shpërngulet në Amerikë pran bashkëshortes dhe djalit. Ashtu si kurse thot dhe Eltoni, në Amerikë është komplet një tjetër jetë dhe aty i mungonte shumë Shqipëria, karriera artistike dhe për këtë arsye nuk mundi të jetonte dot në Amerikë dhe merr vendimin për të kthyer në Shqipëri. Edhe pse kontaktet telefonike me të birin Eltoni ka mbajtur gjithmonë, pjesën më të madhe në rritjen e djalit e ka mbajtur ish bashkëshortja e tij dhe Eltoni e pranon me përulësi këtë fakt. Vitet kalojnë dhe Fjordi u rrit, ai tashmë mbushi 18 vjeç dhe për ditëlindje ka ardhur në Shqipëri, ku po kalon kohë me të atin. Eltoni për herë të parë na ka prezantuar me djalin dhe ka bërë një urim special në këtë ditë kaq të veçantë për të. Kam dy djej, njëri dhe më i rëndësishmi është ky, djali im, shoku im. Sot ai ka ditëlindjen, mbush 18 vjeç, nuk është shaka. Të dua shumë miku im. Bëhu i fort në këtë botë të pisët. Eltoni nuk nguron të falenderoj edhe ish bashkëshorten dhe t'i shpreja saj të gjithë mirënjohjen që ka. A i shkruan, Jola, faleminderit për gjithçka, që kujdesesh në çdo detaj për produktin ton, që të jetë sa më i mirë dhe të jetë sa më i shëndetshëm. Pas divorcit, çifti duket se ruan një marrëdhënie të mirë. Madje Eltoni flet me shumë respekt edhe për vjerën e tij, Pavlina Mani, njëkohësisht edhe për vjerin të ndjerin Piromani, për të cilin Eltoni shpesh është shprehur se e ka pasur si shok. Faleminderit që na ndoqët. Bëjni subscribe kanalit Bleta TV dhe më pas klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Nëse kjo video ju ka pëlqyer, ndajeni atë me miqtë tuaj.